Të dashur teleshikuesa televizionit të shqiptarëve të Amerikës, jemi sot në emisionin Argument në lidhje të drejtë për drejtë me Zvicrën, me zotin Florian Hacka, i cili është nga nismëtarët e lëvizjes së diasporës për të realizuar atë të gjithë shqiptarët e diasporës e duan, votimin e drejtë për drejtë të shqiptarëve të diasporës për fatet politike të vendit ton për të ardhmen politike të Shqipërisë për zhvillimin e saj ekonomik dhe demokratik. Zoti Florian, është kënaqësi që të kam sot në studio. Faleminderit dhe nga unë, mirë se u gjeta. Ne morëm vesh nëpërmjet mediave shqiptare propozimin tuaj që e dërguar në të gjithë institucionet shqiptare, duke filluar nga partitë politike, nga KQZ-ja, nga kryeministria, nga presidenca, edhe ministrit përkatëse për të mundësuar, realizuar votimin e diasporës shqiptare. Si pas informacioneve, ulumtimeve që keni bërë, a është e mundshme deri në votimet e reja, votimit diasporës? Kjo, unë po e nisë nga fundi për të dalë tek përpjekjet tuaja, për të dalë tek pengesat për angazhimet e partive politike apo mos angazhimet e tyre. Faleminderit shumë, bëhet pyetjen më të rëndësishme të gjithë diskutimit, por nëse më lejoni pak kohë, do ta shtjelloj pak më gjatë. Shumë mirë, patjetër. Ku kemi filluar dhe ku kemi ngecur. Pra diaspora për Shqipërinë e Lirë është krijuar si lëvizje fiks ditën kur u shëm Teatri Kombëtar, sepse një grup nga ne ishin nga mbështetës së asaj kauze, dhe mënyra se si u bë, se si u trajtua, që u shëm me njerëz brenda për ne ishte shumë brutale. Dhe pa e zgjatur shumë këtu, dua të them që ne bëmë një thirrje në internet duke parë që njerëzit ishin të revoltuar dhe tha more, hajde bëhemi bashkë si diasporë dhe ndihmoj njerëzit në Shqipëri nëpër kauza të drejta. Çfarë na bëri shumë përshtypje, ishin mirë ata që mbështesin, që thonë bravo qof, por ishin ata që na shkruanin në privat, që thonë faleminderit që ngrini ju zërin, sepse ne nuk e ngrim dot, sepse na heqin nga puna, na prishin punë, ku dëgjon, po marr shembull me legalizime, me tjerë tjerë, dhe ne kuptuam që kjo Shqipëria që flitet për një shtet autokratik, një regjim, realisht është aty. Kështu që vendosëm atë ditë bëm këtë thirrje. Jehona që patim në diaspor, por dhe në Shqipëri ishte shumë e madhe, na shkruajtën me qindra njerëz, pandemia na e lehtësoi që ne të bënim kontakte me gjithë njerëzit dhe ne vendosëm bëjmë televizje dhe në krye të një jave ne bëm takime me njerëz në katër kontinente dhe interesi ishte shumë i madh. Në shkëmbim e idesh se çfarë mund bëjmë ne për Shqipërinë duke qenë larg me njerëzit, doli e qartë fare që vota diasporës, është ajo që ne na e kanë mohuar për 32 vite, në atë kohë ishim më pak vite, dhe ne duhet ta marrim këtë si të drejtë kushtetuese, por dhe për të sjellë një demokratizim votës shqiptare, e para për ta plotësuar, sepse kur të mungon thuajse gjysma e popullatës në votime, ajo votë nuk është e plotë, dhe e dyta për të sjellë një votë e cila ne shpresojmë nuk shantazhohet, nuk gënjen me pamje Facebooku e të tjerë të tjerë, dhe i japim mundësinë Shqipërisë e para të përmirësohet oferta politike nga partitë, sepse nëse do t'ju flasin juve në Amerikë, nuk mund t'ju bëjnë premtime u 24 orë të tjera gjëra si këto, banale që me qëra fjale në që në vitet 1920 po të njëtat premtime bëhen, dhe vendosëm që të fokusojmë gjithë forcën tonë të kvota diasporës. Por një diçka që ne donim të bënim ndryshe si lëvizje, ishim që jo vetëm të, si më thënë, të shfrynim në Facebook apo të flisim lart të poshtë në media, po ishim dhe miq të shkresave. Dhe për është interesante që shkresa jonë e parë ka shkuar fiks 3 ditë mbas krijimit tonë, në datë 20 maj, KQZ-së së atëhershme, presidentit e gjithë institucionet, ku ne kërkojmë drejtë në votës. Disa muaj më vonë, në maj ishte kjo, në nëntor u konstitua KQZ-ja e re, që e drejton zoti Celi Bashi, dhe ne për fat mirë u pranuam si përfaqësues të diasporës, jo si e vetmi organizatë. Po si grup interesi në këtë mes. Si grup interesi, po. Po pranuam aty, dhe ne u bëm pjesë një tryeze të përbashkët mbi 2 vjeçare bashkë me disa organizata tjera dhe këtu fillon problemi. Pra ne humbëm aty 2 vite të jetës tonë, duke u fokusuar, duke punuar fort, ka qenë ish ministri Majko atëherë, debatet forta dhe kur vinte puna tek 5 akte nën ligjore që KQZ-ja pretendonte se duheshin plotësuar. As akti i parë që ka të bëjë me regjistrimin e mërgatës, se si ti dhe unë do regjistrohem, do themi unë banoj këtu, më sill letrën me postë. Dhe ku ngeci? Ngeci ke vullneti totalisht i munguar politik, sepse aty ishte një akt nënligjor i propozuar nga KQZ-ja dhe partitë duhet të jepnin atë mendimin e tyre të shkruar rreth asaj. Dhe ne pam
fix këtë që na ka lënë kaq mbrapa në gjithë këto vite, e pa me sytë tonë, por dhe donim të ishim brenda për të parë që ore duan me vërtet apo nuk duan, që sorollateshin, shfrynin, shanin, por nuk bënin asnjë gjë për të bërë diçka konkrete. Dhe ne vendosëm, e kemi pasi parim që lëvizje, që fillim të lëvizjes, që do jemi konstruktiv, pra do punojmë bashkarisht për të zgjidhur diçka, por do kemi dhe atë, si më thënë, presionin që ne do mundohemi ta bëjmë kombëtar ndër kombëtar, por çfarë është më e rëndësishme është ligjor. Dhe këtu ne vendosëm mbas kaq kohësh, gjetëm një zyrë avokatie që ishte gatshme ta ndihmonte dhe përgatitëm një padinë gjykatën kushtetuese për cënimin e votës së diasporës. Kjo padi ishte interesante të shihej se si u tentua të kthehej mbrapsht nga KQZ-ja, nga kuvendi i Shqipërisë dhe nga avokati i popullit. Avokati i popullit nga këto tre institucione ishte vetëm institucion që në fillim mbështeti. Tha po, është e drejtë e munguar, ne japim mbështetjen tonë të plotë etj. KQZ-ja tha shikoj, ne na mungon kuadri ligjor, pra nuk e kemi të mundur ta bëjmë këtë. Kurse mënyra se si parlamenti u mundua të na hidhte poshtë padin ishte e turpshme për çdo shqiptar. Ata erdhën me argumentin që këta nuk janë fare shqiptar, ç'është kjo padi nga këta, ndërkohë që ne të gjithë e dimë që shqiptar nuk të bën vetëm pasaporta në rastin konkret, por të bën dhe përjardhja, të bën komësia. Po me kapishin me faktin që në shtete si Gjermania për shembull detyrohesh ta lësh shtetësin, apo un kam dy shtetësi, jam shtetas amerikan. Po shiko, po jo shumë e drejtë kjo, më po vetëm këtu e di pse po them të që të kuptoni sa pak dëshirë ka nga klasa drejtuese politike shqiptare për ta bërë këtë. Sepse kur ti ke një kërkesë nga shteti shqiptar që është drejt kushtetuese që i e munguar, minimum më thosh po ma hajde ulemi si do ta bëjmë, se një ditë ajo do bëhet, as nuk diskutohet, ne kemi Kosovën dhe Zvetan që kanë kat Kosova, është, Maqedonia, Mali, Zi, vende për rreth. O të gjitha, ka 155 shtete në botë, se nëse i kemi studiuar, që e bëjmë, por ja ku ke Kosovën, që është shëmbull, janë po të njëtët njërës, si është politika, është më, si më thënë, më e detyruar nga njerëzit, dhe që mos zgjatem shumë. Pra ne bëm padin, arritëm të pranoj padia, sepse statuti i lëvizjes tonë që është regjistruar në Zvicër, ka pikërisht thelbin e artikulimit politik të diasporës dhe mundësimin e votës diasporës. Mm-hmm. Fatmirësisht, jo vetëm u pranua, por edhe fituam në, ka qenë diku 9 vjetor 2022 dhe me të thënë drejtën, emocion më të madh nuk kam pas, domethënë, ja u bëra 40 vite tani nuk dija si të reagoja, se dëshira jonë ka qenë jo vetëm kishim të levën ligjore, po të jemi dhe një shembull e ndaj rinis, që shiko dhe kështu bëjnë gjërat, nëse organizohesh, mund punosh fort, ose më e keqja, zbëhen shqiptarët bashkë. Ne kemi njerëz në 24 shtete të botës. Kemi tani mbi 3 vite e gjysmë që punojmë me këta dhe një pjesë të madhe as nuk i kemi takuar në herë fizikisht. Dhe prapë vazhdojmë punojmë dhe kemi arritur këto, kështu që ishim shumë krenar për këtë. Mbas një muaj u publikua në fletoren zyrtare, pra hyrin fuqi dhe çfarë thot ajo? Po e shpjegoj edhe këtë shumë. Po, ne shtetin e paditëm për dy gjëra. Në prill të 2021-shit, pak para zgjedhjeve, u përdora ai komiteti Covidit që ishte dhe ju pamundsua gjithë shqiptarëve të Greqisë dhe të Maqedonisë Veriut të vinin të votonin. Sepse qeveria kishte bërë kalkulime politike, pra, po marr shembull konkret, nëse vjen nga Maqedonia e Veriut ose nga Greqia, do të ta marrë filan deputeti LSI-s merr votat. Dhe çfarë bën? Me një ligj, me një kështu vendim arbitrar, vendosën që çdo kush që vjen duhet të bëjë një karantinim të detyruar 2 javor. Dhe asnjë njeri sot nuk e ka luksin të bëjë një karantinim 2 javor, dhe njerëzit u stepën dhe nuk e erdhën. Dhe një ditë mbas zgjedhjeve, fiksa po mbaruan zgjedhjet, ky vendim u hoq, sepse fillun turistët nga Ukraina, etj., pra ishte ashiqare për t'i prishur punë dhe për të bërë kalkulimet, dhe në biseda jo zyrtare, nga Ministria Jashtme kanë thënë, ne bëm një eksperiment me njerëzit, thashun, ju nuk bët eksperiment, bët krim zgjedhor, sepse në çdo vend të botës, në çdo të drejtë ndërkombëtare, nëse ka një pandemi, nëse ka një diçka ku njerëzit e kanë të pamundur të vinë, ose ka përmbytje në Shqipëri e zëm, dhe nuk kalon dot kufirin, e ke për detyrë të hapësh ambasada, të vesh atje kutij zgjedhore. Ju marr rastin këtu në Kosovë ndodhi e njëjta gjë, ose me njerëz që kanë të pamundur të votojnë. Pra e shkelën me të gjitha këmbët të drejtën kushtetuese shqiptare, po dhe atë ndërkombëtare. Kjo është Shqipëria fatkeqësisht dhe ne këtë e futëm në padi. Ndërkohë futëm dhe cënimin, sepse në kodin zgjedhor të 2020-s ishte vendosur vota e diasporës. Po. Dhe gjykata kushtetuese në fund doli tha, ne e pranojmë pjesërisht këtë kërkesë,
sepse atë të pandemis nuk vendosën të pranoni me shumit, sa në shiko ka kaluar, ka qenë vendimi pandemis, por ne konstatojmë që është cënuar e drejta e votës, dhe një kohësisht detyrojnë parlamentin shqiptar, kuvendin e Shqipërisë, që për 12 muaj që nga botimin në fletorën zyrtare, ne të kemi kuadrin ligjor të plotësuar. Dhe këtu vjen ajo, si më thëmë, fitoria jo, ku ne u entuziasmuam, tani do e bëjnë, sepse kanë detyrim kushtetus. Fatkeqësisht, zoti Flloqi, sot që flasim, asnjë gjë nuk ka ndodhur, unë nuk kam nisur juve një faqe që ne kemi bërë enkas për t'informuar publikun që quhet votadiasporas.com, pra ajo faqe ka disa qëllime nga ne. E para është, ne nuk kemi ekskluzivitet të kësaj çështje. Ne jemi thjesht një grupim që jemi futur me kokë dhe duket që kemi përparuar dhe duam ta çojmë përpara, po jemi të mirëpritur dhe nga ju nëse na dëgjon një jurist i mirë që do të japë një ide. Ajo faqe është pikërisht për atë, ke formularin ku mund të japësh ide si qytetar i thjesht, ke atë ku mund thjesht të duash të informohesh, shoqata që duan, unë marr gjithmonë shumë nga shoqata që mund të jenë katërciperisht të ndryshme në atë për çfarë qëndrojnë, ama tek vota diasporës ne bashkohemi dhe themi po, sepse kur ti flasim ne se politikanëve ose sot që i flasim, është 100 herë më mirë nëse i flasim në emër të shumë njerëzve për votën sesa në emër të një grupimi. Dhe çfarë është më e rëndësishme te faqe është ajo ora që troket mbrapsht. Çfarë do thotë? Sot që flasim unë pa shpejt, ka ngelur dhe 114 ditë që të plotësohet ky kuadri ligjor, që parlamenti të bëj punën. Dhe pas kësaj, e thënë në gjuhë shumë popullore, çdo palë zgjedhje pas kësaj date pa votën e diasporës, janë paligjshme, është e paligjshme, është antikushtetuese. Dhe ne sot po këshillohemi me jurist për të parë dhe çfarë mund të marrim në hapa përveç Strasburgut, se ne me gjykatën e Strasburgut kemi kontaktuar, e dim që ajo është hapi tjetër, por ne duam ta mundsojmë të një herë mirë. Dhe thjesht për ta plotësuar këtë KQZ-ja, pra çfarë ndori vendimin i gjykatës kushtetuese, që është gjykata më e lartë në vend, realisht nxori që ajo futje në kodin zgjedhor në 2020 ishte thjesht hedhje hi sysh, sepse doli që ka mangësi ligjore dhe KQZ-ja nuk më plotësoi ligjin. KQZ-ja mund të nxjerrë aktet nën ligjore. Po, kështu që besoj se kjo është gjë e mirë. Betejë ka shkuar aty ku duhet shkojë. Ne kemi patëm fatin të paktën nga ndoshta nga ky artikulimi i Joni dhe nga që kemi sjell deri këtu këtë çështje dhe nga njerëzit po dhe nga ana politike ka një lloj, pra janë vënë me shpatulla pas murit dhe neve na kanë pranuar në atë komisionin posaçëm të reformës zgjedhore si grup interesi, por ai u shkri tani në fund shtatorit do konstituohet tjetri dhe tek ai parë s'ka ndodhur asgjë, prandaj dhe vit tek projekt ligji që ne sollëm. Ne kemi pritur nga politikanët bëjnë diçka dhe përveç diskutimeve boshe, përveç premtime publike që prap vinë mendimin tonë dhe të organizatave të tjera, po dhe të KQZ-s ose BE-s, në tetor të 2023-shit, në maj, u mbajt një konferencë në Rogner, ku ishin të gjitha partitë, përfaqësues presidentit, përfaqësues avokatit popullit, organizata në terren, organizata nga diaspora, dhe të gjithë e pranuan me zë dhe figurë që do bëjnë maksimum për ta realizuar këtë, dhe ja ku jemi sot për ju dhe për gjithë dëgjuesit, s'kam bërë asgjë, kështu që ne ulëm me ekspertët tanë, me një punë mrekullueshme Kanada, Gjermani, Amerikë, shumë remote komplet, dhe kemi bërë një projekt ligj që faktikisht nuk kemi shpikur rrotën, ka 155 shtete që kanë votën e diasporës. Ne nuk morëm rastin e Kosovës, sido që rasti i Kosovës është shumë i ngjashëm me Gjermaninë, ne morëm ligjin e Gjermanisë se si kjo mund bëhet dhe kemi sjell një projekt ligj dhe kemi quajtur ftesë për dialog, pra nuk është i shkruar në gur, ne e sollëm diçka që aktën të kemi me çfarë të merremi, mos rrim ende me diskutime bosh. Dhe aty ka disa risi, pra ka nene, fjalë që shtohen në nenet ekzistuese, ka nene që shtohen komplet dhe ka një kren në fund që është kreu 10 që merret plotësisht, madje unë mund t'ju nis një kopi më vonë. Ju mund ta niset, kjo ka të bëjë me ligjin zgjedhor apo dhe me kushtetutën, se tashmë është dhe në kushtetut votimi diasporës. Po. Kjo ka të bëjë, edhe kjo është shumë pyetje me vend, ju falenderoj shumë. Ne si qëllim kemi si diasporë, në ato prioritetet tonë strategjike kemi votën e diasporës mundësimin, por dhe përfaqësimin e votës e diasporës në parlament. Por këto i kemi ndarë në dy, sepse ne kemi thuajse nga 1.7 milion shqiptar, shtetas shqiptar që jetojnë jashtë, me të drejtë vote, dhe këto janë statistikat të fundit të 2019-s nga Istati. Me të drejtë vote janë diku ke 1.4-1.5 milion. Unë jam i bindur që me kalimin e viteve ky do rritet, po dhe me emigracionin që kanë ikur njerëzit
deri tani 2023-shin është shtuar si numër, prandaj kjo përbën frikë. Pra, duhet që, që këto njerëz, pra, e kemi ndarë, sepse përfaqësimi në parlament e vjen me ndryshim kushtetues, kurse ne po flasim për kodin zgjedhor, pra për ligjin zgjedhor. Dhe për të mos i prishur punë çështjes, kauzës, që për ne është e shenjtë gati-gati, sepse ka kaq vite që privohet një pjesë kaq e madhe e qytetarëve, e kemi, ne jemi fokusuar te kjo e para. Ndërkohë që mbaron kjo, patjetër që do merremi dhe me përfaqësimin e diasporës, do ta doj vetë vendi që të ketë një përfaqësim diasporës në parlament, por sot që flasim, fokusi është vetëm tek mundësimi i votës, që ne nga gjithë bota të japim atë votën tonë për Shqipërinë. Ju përmendët OSBE-n diku në fjalën tuaj. A keni kontakte me OSBE-n sepse është organizata ndërkombëtare që merret pikërisht me problemet me ODIR-in, me problemet zgjedhore? Me thëmë drejten, jo vetëm që kemi, po ne edhe kjo nga ka bërë për shtypje dhe këtë po e them edhe për ata që nga digjojnë për ertë parë. Qasja jo ishte që në fillim institucionale, pra në 17 u krijuam, në datë 20 në qumë letrën e parë, dhe qëfar vumre ishte që ka shumë pritshmëri të mira, reception pra nga njerëzit, ato shofin që ka një organizatë që organizohet dhe merë hapa për sipër, dhe ne kjo na dha kra dhe këtu bëm takime nga niveli më i lartë me OSBE-n, me institucionin në Shqipëri, me Parlament Europian, Parlament Gjerman, duke shfrytzuar ato dy shtetësit që ne shumë nga ne kanë, Kongresi Amerikan, Senat në Kanada, dhe për t'ju përgjigjur më shkurt pyetjes, po kemi kontakt edhe në atë ditë që ne bëm konferencën në Rogner, që ishte me datë 8 shtator, OSBE-ja ishte e pranishme, ishte avokati popullit, ishte vetë zoti Celibashi nga KQZ-ja, kishte shumë interes të medjave. Pra, çfarë kuptojmë ne është që interes ka nga njerëzit e thjeshtë, madje ka shumë. Ndoshta ju e keni vënëre pas zgjedhjeve lokale, ka një nevojë madhore për diasporën. Pra, njerëzit gati-gati kanë arritur në atë kohën që mundsu pavarësia e Shqipërisë me ndihmën e diasporës. Edhe sot shumë njerëz e shohin në një mënyrë idilike, fenore, po nuk u bashkuam. Dhe në fakt ashtu është, ne jemi popull kaq i vogël, por ndërkohë dhe kaq diasporak, jemi i treti në botë për nga popullsia, për nga numri i popullsisë me diasporën më të madhe. Dhe këtu flasim vetëm për diasporën e re, për diasporën që ka diasporën e Shqipëria dhe të rënë. Nuk flasim ne për arbëreshët, për arbanitë, po shkojmë aty, shkojmë ke shifra 20 milion. Kështu që kjo është situata ku jemi, se ndoshta dha shumë informacion dhe pak e vështirë për të përpunuar. Jo, do doja që njerëzit arritën të kuptonin këtë gjë. Tani për tani nëpërmjet ligjit ju kërkoni që të votojnë gjithë diaspora përfaqësuesit tanë për partitë politike në Shqipëri, siç është ligji aktual. Në të ardhmen mund të mendohet me ndryshime kushtetuese që të lejohen edhe subjekte politike nga diaspora për të votuar për zgjedhjet në Shqipëri. Ky është një element mjaft i rëndësishëm. Unë kam shembullin e parlamentit italian. Ata kanë një komitato di kultura, një komitet të kulturës, dhe përfaqësuesit e komitetit të kulturës italiane në parlamentin italian zgjidhet nga diaspora. Nuk zgjidhet në emër të një partie, për shembull demokratike apo demokristiane në Itali, po zgjidhet për këto çështje. Dhe indirekt është përfaqësuesi i interesave të diasporës brenda shtetit tan. Madje ka subvencione edhe nga shteti, ne jemi larg asaj, por këto ide, këmgullja juaj, optimizmi juaj, mua më pëlqen është kënaqësi të flasësh me ty për këtë çështje, si një i ri shqiptar i emigruar në Zvicër. Zvicra ka benefitet e saj, unë kam edhe një vlla që është emigruar në Zvicër dhe e di natyrën, punën, edhe pasionin dhe patriotizmin e shqiptarëve diasporës në Zvicër. Faleminderit. Edhe a ju them diçka, lutem, te puna e deputetëve? Falë se, a dini ju që Rumania ka një deputet shqiptar në parlament? Për shkak të lidhjeve tona me familjen Gjika, atëherë që ka qenë familje mbretërore, imagjinoj Rumania për aq pak shqiptar sa ka dhe ka një deputet. Me sa di dhe Kroacia ka një deputet që përfaqëson shqiptare, ne që kemi kaq shumë shqiptar jashtë, nuk kemi asgjë. Dhe shembulli që ju solli Italis është i mirë, por në rastin ton nuk na përshtatet dhe kjo i jep një lloj, e kemi pasë debat. Partitë politike kanë hedhur ose partia në pushtet kanë hedhur idenë që atë ketë 3 deputet nga diaspora dhe në rregull. Jo, 3 deputet nga diaspora i ul totalisht peshën 1.7 milion shqiptarëve që jetojnë jashtë. Vota jonë me kushtetutë është e barabartë me votën e çdo shqiptari në Shqipëri.
Ndoshta nuk i pëlqen shumë njerëzve, ka pasur debate dhe shterp dhe mua për këtë më vjen keq të tipit mos na i përmendni remitancat si akt patriotik. Por remitancat që sot janë rritur, janë diku ke 19% e prodhimit brendshëm bruto. Nuk janë as akt patriotik, as akt individual, janë thjesht realitet. 19% të prodhimit brendshëm bruto vjen nga paratë e emigrantëve shqiptarë që jetojnë nëpër botë. Dhe po, ato ja çojnë familjeve të veta, por nga familjet futen në ekonomi, mbajnë ekonominë në këmbë, nuk është se i mbajnë poshtë jastikut dhe kaq. Kështu që ka debate dhe mua këtu edhe i bëj thirrje të gjithëve. Domethënë ne kemi një klasë politike përballë që ne që jemi jashtë nuk na do të na ketë afër, na do vetëm kur shkojmë si turist, na regjistrohet si turist, do paratë etj etj. Ato që janë brenda do t'i mbajnë mundësisht diku në një punë shteti, diku një problem legalizimi, t'i mbajnë nën tutel dhe të bëj kalkulimet e veta. Ne duhet të shohim si të bashkohemi me njëri tjetrin. Thjesht si të bashkohemi me njëri tjetrin, nuk duhet të shohim çfarë na ndan. Florian, si ka qenë reagimi i forcave politike? Në pamje të parë, në background, ka mbështetje, s'ka mbështetje, ka hezitime? Ne kemi një parti në pushtet që thotë, po më do e bëjmë pa tjetër, vetëm opozita s'do, dhe ne i themi si do e bëjmë pa tjetër, po ju keni shumicën parlament, keni kalu çdo ligj që doni, kur vje puna ke kjo, doni pastaj konsensus. Dërko kemi një opozit që për fatke që shumë e përqarë, sepse çdo shtet ka nevojë për një opozit mirë, të fort, dhe ata pastaj kanë frikën, thonë po do vidhet. Dhe logjika jonë që i themi çdo kujt që na dëgjon, i themi ore, po nëse ne rrim me frikë se do vidhet vota, i bi që as votimet në Shqipëri mos bëheshin kur, se aty gjithmonë vidhet. Hajde të fokusohemi si ta bëjmë të sigurt. Si diaspora tjetër përfshir kur tjetë vota e diasporës dhe tjetër përfshir në monitorim. Bashkohen të gjithë, ta monitorojnë, të marrim, nuk e di, nëse është me post, të marrim një post ndërkombëtare që kushton pak më shtrenjtë, por nuk ka duar shtetin atë post, se fatkeqësisht drejtuesi i postës në Shqipëri gjithmonë ka qenë post që jepet partisë në pushtet. Pra sigurisht që ka frikë, edhe ne vetë kemi frikë. Ose shohim mundësitë elektronike, sido që ne kemi dy nga ekspertët më të mirë ndërkombëtar në lëvizje dhe votimi elektronik nuk është në masë në botë. Vetëm Estonia e ka për çdo, ka pastaj Zvicra, ju e dini shumë mirë, ka kantonet veçanta që e kanë. Kështu që ka shumë gjëra, por po fokusojmë te problemet, asnjëherë nuk do zgjidhen. Nuk do zgjidhim gjë. Fare. Tani, çfarë është shpengesa kryesore deri në zgjedhjet e ardhshme? Tani, ne çuam një projekt ligj. Për çudi, një ditë më vonë doli drejtuesi i grupit parlamentar Partisë Socialiste tha, "O, ne kemi gati projekt ligj." Thjesht çdo opozita, domon gjëra qesharake. Një projekt ligje kanë nga ne. E kemi çuar, ja kemi nisur gjithve, do ta protokollojmë me datë 7 tetor, sepse duhet dhe protokollisht të protokollohet në kuvend, sado që zonja Nikola ka marrë dhe na ka falendëruar për këtë. Dhe ne duam të ulemi në ato tryezë që mendohet nga data 23 shtator të konstituohet i reformës zgjedhore, si quhet Komisioni i Reformës Zgjedhore, dhe të shohim përpara. Po aty do na duhet ndihma e gjithve për të bërë presion, për të bërë zhurmë, për të bërë protesta nëse shohim që po tallen me ne. Ndërkohë po shohim nga anë ligjore këtë të mërkur kemi një takim në studio ligjor që themi çfarë vjen pastaj, çfarë mund bëjmë ne nëse i shkon ndërmend ti vën këtë damp vetes vet dhe ti dalin kundër gjykatës kushtetuese se nga ata çfarë spret. Ne kemi parë gjitha, por le të ngelemi optimist, se pesimizmi dhe problemet gjithmonë mbajnë brapa. Okay. Optimist të thjellët. Ta mbyllim me këtë, le të jemi optimist, po dhe optimist pa fund, pas gjithur nuk ja vlen. Natyrisht, puna që keni bërë është një punë mjaftë e mirë, është e kopsitur, si që thonë, si shprehje, edhe nga ana juridike, dhe ju falenderoj për këtë që keni bërë. Televizionin tonë kemi kurdoherë në favor të impenjimit të diasporës në çdo aspekt, aq më tepër të diasporës së Shteteve të Bashkuara. Mund keni, nëse është e nevojshme, presione pranë nëpërmjet Kongresit Amerikan apo edhe institucione ndërkombëtare dhe BE-ja duhet në kuadër të përputhjes të legjislacionit në Shqipëri duhet ketë presione edhe nga ana saj. Të shpresojmë që të kemi një rezultat sa më të pavorshëm që në fund të fundit të gjithë ne mos bëjmë asgjë më tepër se sa koha e viteve 20-24 kur dhe Vatra kishe përfaqësuesin e saj në qeverinë shqiptare. Pikërisht. Shqiptarët e diasporës, ja, sikurse thotë, janë 1.7 milion, janë më pak rreth 2 milion e sa janë në Shqipëri, po
edhe ato nuk janë të sakt nëse janë apo nuk janë, ne dëshirojmë që të mos kërkojnë vetëm benefite nga diaspora, por të na japin edhe kënaqësinë morale, shpirtërore, politike për të zgjedhur ata që e meritojnë për ta çuar vendin tonë përpara. Ju faleminderit për impenimin tuaj, për organizimin e kësaj shoqate, do të jemi në kontakt duke paraqitur edhe më themi gjë të fundit. Patjetër, urdhon. Kum ma lejoni. Faqja që unë ju thash, votadiasporas.com, është thirrje për të gjithë në diasporë, qoftë dhe shqiptarët e Amerikës që janë shumë komitet i rëndësishëm, kushdo që ka interes të bashkohet, të ndihmoj, jurist, çfarëdo që të jetë, do të ndihmoni. Ne kemi nevojë për ndihmë sepse të gjithë jemi vullnetar dhe këtë gjë e bëjmë me dëshirën e mirë për të marrë një drejtë kushtetuese tonën. Kështu që thjesht thirrja është kush ka dëshirë të ndihmoj, është më se i mirëpritur. Ju falenderoj shumë për gjitha. Ju faleminderit edhe besoj edhe ky emision do të jetë një apel në këtë drejtim. Gjithë të mirat. Gjithë të mirat, natë mirë. Mirë pa, natë mirë. Dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, këtu i dham fund emisionit ton Argument me të ftuarin sot në studio. Diskutuam pikërisht problemet e votimit të diasporës.